Universiteti pa dyshim ka diversifikuar ofertën e tij akademike në mënyrë që të përballet me këto sfida, por dhe pa dyshim t'i ofrojë të rinjve programe studimi që janë në përputhje me tregun e punës, në përputhje me zhvillimet ekonomike në nivel lokal dhe në nivel kombëtar. Sot jemi një universitet i cili ofron një gamë të gjerë të programeve të studimit në të treja ciklet, në programin bachelor, master dhe doktorat, programe të larmishme, por gjithashtu për herë të parë këtë vit kemi dhe një risi, sepse Universiteti i Elbasanit do të ofrojë 8 programe në 5 fakultete në gjuhën angleze, duke nxitur kështu diversitetin kulturor në auditoret e këtij universiteti.